Policia vendore e Shkodrës ka zgjesuar 2924 bim cannabis sativa. Policia bën medije se si rezultati kontroleve intensive në të gjithë territorin e qarkut, janë gjetur dhe zgjesuar këto 2924 bim të dyshuara narkotike cannabis sativa. Në kuadër të mega operacionit kombëtar territori pastër, kundër kultivimit të bimve narkotike, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe komisariateve në Varsi kanë vijuar intensivisht kontrolet në të gjithë territorin e qarkut, me qëllim konstatimin dhe goditjen e rasteve të kësaj veprimtarie kriminale. Gjatë kësaj faze të mega operacionit, shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër gjetën në territoret e njësive administrative Shar dhe Postrip dhe zgjesuan 988 bim kanabis. Shërbimet e komisariatit të policisë Vau Ideës gjetën në territorin e njësive administrative Temal dhe Hajmel dhe zgjesuan 1809 bim kanabis. Shërbimet e stacionit policisë Fusharrës gjetën në territorin e njësisë administrative Ibal dhe zgjesuan 147 bim kanabis. Ndërkohë në gjithë këto parcela ku policia zhvilloi aksione për goditjen e kanabisit, nuk është arritur që të gjenten autorët e kultivimit. Për shkak të terreneve të thyera malore ku mbillet droga, kultivuesit arrin që të largohen me shpejtësi përpara mbërritjes së policisë duke shpëtuar arrestimet nga efektivët. Gjithsesi, policia vendore e Shkodrës është duke vijuar punën për identifikimin, kampjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve të kultivimit të këtyre bimve narkotike, ndërsa mega operacioni territori pastër vijon pa ndërprerje. Që nga janari i këtij viti dhe deri më tani, policia vendore e Shkodrës ka arritur që të zgjesojë afro 280.000 bim kanabis sativa në të gjithë territorin e këtij qarku, ndërkohë janë afro 250 raste të kultivimit, për të cilat janë referuar materialet për nisjen e procedimeve penale në prokurori. Policia e Shkodrës është duke u koordinuar edhe me SPAK për goditjen e këtyre aktiviteteve dhe grupeve kriminale. Fokusi efektiv nuk është përqendruar vetëm tek zgjesimi bimve narkotike, por edhe tek goditja veprimtarive kriminale që kanë të bëjnë me shpërndarjen e lëndëve narkotike dhe me trafikun e këtyre lëndëve. Banorët e zonave malore janë informuar nga policia se nuk do të ketë tolerancë ndaj këtij fenomeni, ndërsa shpeshherë uniformat blu kanë bërë thirrje që të informojnë lidhur me çdo rast të kultivimit të kanabisit apo trafikimit të drogave të tjera.